kthyer në studion ton dhe siç ju thash edhe pak më parë do të flasim për muzikë. Zëra të bukur në fakt në muzikë ka gjithmonë, por ne priremi zakonisht të na kujtohet një këngëtar me një këngë që na ngel në mendje. Mirë, po ka nga ata këngëtar të cilët kanë një zë vërtet shumë të mirë dhe një repertor i cili sa herë që e dëgjojmë na vjen gjithmonë në mendje po i njëjti njerëz. I tillë është edhe Renis Gjoka, një rocker i fashlyer. I cili në fakt e hyn në mendjet e në zemrat tona me muzikën e tij, qesh më prej shumë vitesh. Shumë fare. Dhe ai sot vjen i ftuar në studion ton, sigurisht nga Suada, ka sjell një këngë të re që titullohet Ëndra jon. Po, e shkuputur shumë nga media, do me dhe më duke se s'na do më, diçka ka ndosh me ty. Êshtë bërë babi. Po, po, se edhe po pretë të bëhet për herë të po pretë prapë. Po pretë prapë. E morëm veshtë nëse ishte në për media, po. Po, akoma, duke pritë. Duke pritër. Po, jo, e shkuputur nga media, është kjo ideja që kur s'ke qa thu. Mje, mje, oke. Nuk jam gata që kam qef me dalë televizor. Qatë i bëjtë sa shojqeve si puna Suadës në jërë, që s'ka qatë i bëjtë? Jo, tani kemi edhe motivë, më kupton? Ka dalë klipi o i që shumë. Shumë mirë, perfekt. Ëndra jon, sa ku ka që është bërë, sa ku ka që ka dalë? Shumë pak ditë, shumë pak ditë, është produar nga Tool Production, nga Brizi, një super kompozitar. Që e përshëndesim. E përshëndesim, e përshëndesim. Edhe nga Young Click, i cili është që në ndimoj gogja, do të themi. Ok, ndihem shumë i kënaqur me produktin që... Po ka energji shumë të mirë, kështu që unë them ta ndjekim, ta ndjekim këngërrit për ta kuptuar edhe vim në studio. E, si e latë gozën këmbi? Si e mësuar gjithmonë që fjetë gjithë dume? Sa ma kam bërë të pyrëtje. Në ndrajon të lësh gozën e botës ashtu? Në këmbi. Sepse... Më të ikësha dhe në qelësat e makinës. Jo, sepse nuk i meriton, si mas tekstin. Po të ecim paralel me fabulën. Ok, vetëm në fakt ka disa videoklipe ku ai nxehet e shikon dhe mbrapën pas hyrjes të tajt me rupash. Edhe emri në fund ja kishte vendosur. Çuditshëm ato emoji. Në fakt, për kuriozitet, ajo e fundit me ato emoji, ne kemi bërë për s'dyti, mbasi e futëm montazh, sepse ishte një fjalë me konotacion negativ, po pastaj vendosëm që mos e linë ashtu, sepse jo, nuk ishte aq e keqe, po gjithsesi në fam pas busnim pak. Do ngreshin feministët, pastaj do të kishim bërë copë, po sigurisht. Si e njëri. Në ndaj të lëmë dhe në bunamin. Të bunamin. Po, ai i lumtur, ai i kënaqur është pjesa e albumit Sun and Stars. Po, albumi ka dalë në fjetë, dhe klipi parë që bërë që i përkisë këngëve të albumit ishte Nuk të dua, që ishte nuk ishte tamam klip, po ishte një animacion, lupa animacioni që ndodhe në YouTube, pasaj u pasua nga kënga me Eneda Tarifën që ishte Cep më Cep, që ishte dhe ajo pjesë e albumit, dhe bëm një pauzë rreth 6-7 muaj që zora këtë këngë në re. Kam dhe dy tjera dhe mbyll me albumin, ndërko, përveç albumit kam dhe një këngë tjetër gati që me zërë përpres të i vi momenti, që të mbaroj procesin e këtyre klipeve që janë pjesë albumit, që të nëzirë dhe tjetërën që të kaloj si tusha të fazën. Si ka esur albumi në Spotify? Dhe me thënë, e njojnë shqiptarë të platformë, të mom duke se kur akomas, po, po ja din vlerën, po. Edhe artistët duhet që të bëjnë këngë, të bëjnë klipe her pas here, po të shkruar ato. Me Spotify nuk është familiarizuar. Nuk është familiarizuar. Nuk është, unë i nxora sepse u realizua albumi. Dhe në momentin që audiot janë, sigurisht do publikohen. Por, të them mirë për realitetin që kemi në Shqipëri. Kjo është ideja. Po kështu, s'ke menduar ndonjë herë të nxjerrë, sikur ka pas The Weeknd, kur nxori albumin e tij, ka nxjerrë edhe me audio. Në YouTube këngët. Apo Smart Vler. Po, po, që pra si që algoritmi ato me Smart Video. Nuk marrë vler, shumë dhe në rastin e... Ajo do ishte perfekte, se është dhe me kollajshme, po. Edhe do të kishe njëra pas të dhe. Nuk merë vler në durë këngët, së merë në cime durë.
Anis, një videoklip është gjithmonë një hap për të shkuar sa më afër publikut, sidomos tani që po siç po e diskutojmë YouTube-i dhe. Po megjithatë, sa e thjeshtë është të bësh një videoklip kur je një grup rocku që në përgjithësi e identifikon veten, po themi, jo me këtë pjesën vanitoze, jo me këtë pjesën e show-t. Pra duhet gjithmonë të kesh një ide pak ndryshe për të pasur një qasje sipas muzikës që ti bën. A është pra më e vështirë për ju të prodhoni videoklipe si në këtë rast që po flasim tani? Jo, domethënë me ato është çështë zgjedhje në fund fare, se mund të bëhet edhe një klip akoma më thjesht, nuk kemi pse. Pa. Se bëjmë shumë skena, skenar. Vetëm pak ditë më parë një grup të njohur që ishin këtu Urban dhe Urban Band dhe kishin skenuar një përballje kanale. Dhe ajo është zgjidhje, domethënë thjesht ishte dëshira ime që mund ta bëja në formë mini filmi. Një mini filmi. Pastaj grupet e rockut ose këngëtarët e rockut e kanë më thjesht se është siç ishte edhe Urban Band. Një studio, mjafton grupi dhe muzika të jetë shumë e mirë. Por ishte thjesht çështje zgjedhje kjo e këngës Andra Jon. Ti më duket se ke vite që shkëputur pak nga muzika live në kryeqytet. Kështu kur bëre babi? Se se do jam në kaldume. E kishte? Se jo kam kohë pa të ndjekur, pa skandal. Ja. Ah, po jo. E kisha info të gabuar. Shkëputas. Po shkëputur fakte, unë e di që Reni ka qenë, ndoshta jo me intensitetin që ka pasur. Me intensitetin që ke pasur dikur. Edhe jeta, edhe u rrit tani, kupton, jeta e natës të lodh. Të lodh pa. Nuk u plakër. Apo pas pandemisë ka ndryshuar gjëra. Ata se po japim gjithë alternativat vetë. Po i hedhim kështu zara tani. Ti fol me gjë. Por zon po them vetëm alternativën që vazhdoj tim, siç kam qenë në gjatë çfarë. Çfarë keni në mendje ju? Nuk e di. Ju e dini vetë, po. Po unë vazhdoj. Ku je aktualisht fundjavë? Po Biku ka për punën e vet prandaj. Jo, un kam rreth ndoshta 10 vjet që nuk jam stabil në një vend, domethënë. Okej, okay, kam 10 vjet sepse mendova që do ishte më mirë. Nga të gjitha anët. Që të ketë më thjesht të sua dhe të shofi faqen të Instagramit. Elektroni lirë. Të shofi aty ku të jeshtë në fundja? Të fundja dhe jam në Shkodër. Jam në Shkodër, pra në për qytetet të ndryshme ka qenë. Vazhdojnë akoma në turë me Sandrin, me tre musketierët, apo se cili ka karierat e vetat dhe bashkojnë të njëherë? Në bashkojnë rrugët her pasere, në kryzojnë, po jo se kemi, si tush, e kemi projektu që të punën bashkë. Her pasere, na kryzojnë rrugët me tre musketierët, me Gentin, me Gjergjin, me shumë artistë. Artistët njëtë të lojë. Sa në Stars ka vetëm këngë solo, apo ke dhe bashkëpunime? Bashkëpunimi me Nedën që të përmënda, që doli klipi në verë, si dhe bashkëpunimi me Gent Bushpepën, që është kënga me titull Thyë Qafën, të cilës po mendojmë të bëjmë dhe një videoklip tani. Se dhe Gent e ka koqës. Ajo ka qenë... Të jetë një klip interesante, pas ka ka titull dhe. Po edhe të pa e mendojmë, edhe jemi në dilemë të bëjmë si film. Si film, me metrash të shkurëtër. Po këto të thjesht atë nuk në intrigojnë shumë këtë gjonë, nuk e dinë, nuk e kemi vendosë akoma. Po tek pjesa e krijimit dhe materialeve të reja, si po shkoni me grupi? Keni pasur një album të ri dhe sigurisht kjo është duke u implementuar tani një farë mënyre me videoklipe, me... Po a jeni duke punuar me këngë të reja, me... Prodhim të ri kam pa fund. Unë e kam dhe studion në shtëpi. Edhe shkaqohesh edhe yp hyn aty. E kam shumë kollaj tashmë, sepse e kam çdo gjë aty gati, pavarësisht se pastaj për të dhënë atë finalizimin shkoj tek ata që duhet shkoj, sepse duan dhe mend të tjera, si për shembull këtë Brizi këtu production. Por çdo gjë fillon aty në shtëpi dhe po ti hysh aty kompjuterit tim. Ke këngë zgjen aty. Ka shumë gjëra, ka gjëra të mira, ka gjëra të mira. Ke plot. Në bashkëpunim me Sandur Gjokën, ndi që mbaj mend vetëm një që keni pas në kënga magjike dhe pastaj po Sandri vetë sikur. Kam përshtypjen se do e lë me kaq të paktën për momentin. Nuk është se kemi ne plan. S'kenë ndë një. Që të bëni bashkëpunim. Ai së fundmi ka bërë një me Aurela Gaçën, po kam përshtypjen që do ketë qenë një kërkesë e Aurelës, vetë Sandri nuk po e shoh shumë të angazhuar. Ka qenë kërkesa e Aurelës me Sadion, sepse Aurela riktheu dhe një herë albumin e saj dhe kishte dëshirë që një nga këngët e albumit ta kishim bashkëpunim me Sandri. Që ato kanë jetë bashkë. Shumë kollaj të refuzosh një njerëz të shtëpisë, se sa një koleg. Mirë thua ti. Në vërtetë, po në festival. Tek. Kënd mund të rikthesh? 58 i ke qenë i fundit. Tas tani për
vitin e ardhshëm? Jo, nuk kam ndërmend për momentin. Thash dhe në një intervistë tjetër, jo se un kam hequr dorë përfundimisht në festivali, sepse kur mos suaj kur, por momentalisht... Por live është më e rëndësishëm për ty. Pse është kaq e rëndësishëm live për ty Renis? Jo, nuk ka lidhje live apo festivali, domethënë nuk janë të dyja që do zgjedhësh në njërin apo tjetrin. Live është si kanë gjetë fjala kësaj live në gjashtë. Ski se fundi, thotë drejt. Ato janë koncertet mirëfillta, ato janë koncertet, por bëjnë live apo duket sikur i ulet vlera kur thon live, do koncertet është tjetër gjë, kurse live është tjetër gjë. Ndërkohë që live është një koncert, por një shkallë më lart, sepse festivalin për live e kemi. Sepse aty është edhe marrëdhënia me publikun shumë afër. Edhe shumë reale, domethënë, se çdo gjë ndodh live. Shëtit në shumë qytete. Kush është qyteti më i zjarrt ku pret me qejf të kthehesh, përmendesh Shkodrën tani? E thon drejtën të gjitha. S'para ndodh hiç momentet e para para 15 vjetësh që po, mund të kishe ulje ngritje. Tashmë nuk tashmë del çdo gjë e bukur, është e mirë menduar dhe A ju kënaq fakti, më fal vetëm dhe një pyetje, që në orën 12 mbaron muzika live dhe të paktën tani unë nuk e gdini deri në 5. Është një gjë e mirë apo gjë e keqe? Dikur, dikur mbyllte, por tani ka prapë lëshime që me kalimin e kësaj, po them, pandemisë dhe normalizimit situatës. Okej, tani e keni shtyrë. Nuk është se mbyllet më... Ka më një orë, nuk, dhe më dhe në varsitë, atyre që organizon eventin, po kryesisht shkon dhe mbasorës. Okay. Ka shumë i mirë publiku më para 15 viteve, apo tani? Unë isha të promovimi i klipit të Urban Band, dhe më kujtuar kur kam qenë 20 vjetë që vija të lajvet e tua, që shkateve data demi, se si mu duke, dhe më thanë. Kjo ndjesia. Ja, është të shisoj, dhe më nuk ka lidhje. Ajo që thash më përpara, dhe më thanë, publiku që zjarë, janë dashamirës, janë entuziast, knaqen, si shkaqen dhe unë, edhe unë knaqen në të njëtë formë, si dikur, energjit i kam po isojnë, sensin e egzaltimit, e lëvizjeve, e gjitha këto. Kështu që nuk shoha si ndryshim fare, fare, nuk... Kemi pas me dhe dy DJ, këtu që në kanë thënë që kanë ndryshu shumë dhe ka rënë. Po. Te kanë qenë DJ të mirë. Dhe fakt në shtarë që uani live. Live që në shtarë që uani live, la i kam arë live. Varët që ndodhë gjatë natës, po tonë, varët repertori, energjia e këngëtarit, varët si është publiku, varët ku është vendodhja, dhe më janë shumë faktor. Se edhe ne jemi qikë seleksionus, nuk mund shkojmë... Ti e përmëndë e moment pjesën që aji është... Live-et janë koncert, ne e themi live, sepse ashtu jemi pëmësuar, por janë koncertet mirë filta. Kur lëviz vazhdimisht, pra nuk jenë një pikë që ti e ke mësuar se si është akustika asaj... Të ka ndodhë një herë që tu është unë nuk këndoj këtu se nuk ka akustikë të mirë? Po, ka ndodhë më përpara, por duke qënë se kemi pas eksperienca që vite më parë, tash më kemi sistem tjetër, për shumë, unë kam një person që merët vetëm me këtë punë, që interesohet për salën, për ambientin, sa persona mbanë, diskuton pasaj me drejt për drejt me fonistin që e ka marrë për sipër, kupton nëse i fonist është adapt për ne ose jo, nëse jo, ne i ofrojmë pasaj atë asistencën tonë nga ana e soundit që... Pra nuk bëni kompromis ke këtë pjesë që me... Pra nuk shkojmë, nuk është shkojmë dhe... Tjetë se tjetë e kemi fakt kryer që s'kemi që të bëjmë këtu dëllujme dhe... I marrë masat për para që në momentit që do realizohet koncerti, ti mirë ha të gjithë, edhe ata që do të gjojnë, edhe ne që do luajmë skenë. Tani, në moshën 6-8 vjeqare në mos gaboj, ti ke mësuar të bjesh violinës. Aura, si është me... Ka filluar të mësoj të bjesh violinës. Ka filluar të mësoj të bjesh violinës. I ke rëmë violinës. Aura, me këto veglat muzikore, kavesh muzike... Êshtë herë. Êshtë e vogër. Jona, bashkëshortja. Partnere. Partnere. Që e si duash, Jona është në rekur. E, po, oke. Një, dy më pytë, ha, ka vesh? I thëmë, dhe të shi,
Zero. Jo, është vërtet, është vërtet përqeshur. Fakt, unë, kemë larg se sot isha pjesë një jurie, Find Your Talent, sepse ne edhe do të flasim nesër për këtë, dhe një prej njerëzve që është aty në juri me mua është zoti Alfred Kaçinari, sigurisht një familje e madhe me shumë njerëz që dhe mbesa e vogël që shumë e votkën i tenton të gjitha. Serena, Serena që është një dashuri komplet. Po sluk për këtë. Por këndoi. E ka marrë të gjitha dhe Vedi me atë qëtësime e vetë. Kështë një kur s'ka, s'ka, kur ka, ka, mirë. Unë i temë gjithë si unë kushlojë, a unë i temë është që kërë. Për vajzën, a ke bërë një këngë, sepse kjo lidhja e babit me vajzën, është ndoshta, a jo vetë mja këngë që akoma nuk e kam gjetur në Shqipëri. Kam gjetur djemë që i këndoj nënave, kam gjetur ndjesi shumë të forta, po këtë do da doja shumë një këngë. Akoma se në bërë. Akoma nuk e bërë. Po për e të dytë, ndoshta që t'ja vësh bashkë. Vajzë apo djale keni? Vajzë. Vajzë, dy gota. Që keni minorancë. Alban Kondi sa më bënë tre quna në shpi urime me qera fjallë. Këtë ure njëse më bënë tre vajzët, këshu që ajte mbare mirë, tha. Qa ka me vajzët, me që një që pisi me vajzët? Jo, jo, për mirë po se. Vajzët shumë mirë. Eksperienca me vajzët parë, shumë i lumë. Këshu që mirë, ne më thonë që duhet të mbyllim suksese Renis me punën, me këngët. Dhe me live-in që sigurisht vjen vera tani do shpërthesh akoma dhe më shumë. Ne kemi përfunduar këtu me ditë pas dite, ishte ky materiali i fundit që kishim për ju sot. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Faleminderit Klajd, Suada. Takojmë sërish nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë miru pafshim.